Po pra mish dashur, kemi dëgjuar kështu edhe një këngë të mrekullueshme të përzgjedhur nga ana e teknikës. Falenderojmë kujtimin, ndërkohë që pa humbur kohë do të shkojmë me ngjarjet të cilat kanë shënuar 25 shtatorin. 25 shtatori është dita e 268 e kalendarit gregorian, 200 dita e 269 në vitin e Brisht, kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 97 ditë. Nga ngjarjet që kemi veçuar për sot, viti 1513, Vasco Nunes de Balboa arrin në oqeanin që më vonë do të njihet si oqeani paqësor. 1912 u themelua Columbia University Graduate School of Journalism në New York City. 1955 u themeluan forcat ajrore mbretërore të Jordanit. 1962 Algjeria formalisht shpall pavarësinë. Ferhat Abbas zgjidhet president. 1976 themelohet rock grupi U2. 2005 Formula 1, piloti spanjoll Fernando Alonso bëhet FIA kampioni më i ri botror në Formula 1. 2005 u themelua shoqëria stomatologjike shqiptare. 2006 u dha premiera e serialit televiziv Heroes. Ndërkohë që në 25 shtator të vitit 1644, ka lindur Ole Romer, astronom danes. Ka lindur në vitin 1896, Sandro Pertini, gazetar dhe politikan italian, presidenti i shtat i Italis. Në vitin 1897, ka lindur William Faulkner, shkrimtar amerikan fitues i çmimit Nobel. Ka lindur në vitin 1906 Dimitri Shostakovich, pianist dhe kompozitor rus. Ka lindur në vitin 1925 Paul McCready, inxhinier amerikan themelues i kompanisë Aero Environment. Ka lindur në vitin 1925 Silvana Pompanini, aktore dhe regjisore italiane. Ka lindur në vitin 1929 Barbara Walters, gazetare dhe personalitet televiziv amerikan. Ka lindur në vitin 1944 Michael Douglas, aktor dhe regjisor amerikan. Ka lindur në vitin 1952 Christopher Reeve, aktor amerikan, regjisor dhe aktivist i paralizës. Ka lindur në vitin 1968 Will Smith, aktor dhe reper amerikan. Ka lindur në vitin 1969 Catherine Zeta-Jones, aktore britanike. Ndërkohë që në 25 shtator ka ndruar jetë në vitin 1970 Erik